Ne rikthemi sërish për live kësaj radhe në faqen zyrtare të RTS Shkodra për të prezentuar një moment historik për qytetin e Shkodrës, një moment historik për Radio Shkodrën në veçanti që kam fatin që të kemi të ftuar në studio kuarteti Ila i Harçeve 74, por një moment historik edhe për programin Kënga Juaj sepse të tilla raste dhe momente nuk vijnë çdo ditë dhe un jam përveç se nderuar edhe emocionuar, kjo është mëse e qartë. Përshëndetje dhe mirë se vini në Shkodër dhe mirë se vini në Radio Shkodra. Tani, unë sa do që jam përpjekur për emrin e gjithë secilit për ju, sërish ju të bëni atë që vini bëni për mjetë. Atër unë jam Kostika, vi nga Korça. Me gjithë mjerë. Edhe Kostika Tanto. Ashtë kja e si e marrë vini në Shkodër në basë 25 vitëve. Shumë koncerte kam dhënë, por ka një emocion të veçantë dita e nesër për mua. Sepse dhe kam shumë miq në Shkodër. Do të flas pak për kuartetin, jemi formuar në vitin 74, kemi qenë student 20 vjeçar. Me të nderuar Njumir Skënderi, një nga pedagogët më të mirë të gjithë kohërave në konservatorin atëshëm, sepse që noi mësu ta themi. Ishin dëntërim me pasione, ai na vuri në punë, kemi dhënë shumë koncerte. Formimi jon pati një jehon në Tiranë të asaj kohë dhe sigurisht krijuam një emër. Pastaj shumë gjëra ndodhën se kështu jeta e tillë. Do të vazhdojmë të diskutojmë sërish së bashku, do të prezantojmë me zotëri. Unë jam Ilo Kanani, Shkodran, me kuptohet gjithmonë emri im, ka bu gjithmonë ndryshim, po baba ka kanë prej Korçet. Dhe, dishëm, Shkodra për mu është qyteti ku rrita, ku mora një rritë e para, ku formova e poi më sana në studimet në licion artistik e në konservator dhe atje si thosh ne mora pjesë në zgjedhjen e përzgjedhjen e kuartetit nga profesor Ymir Skënderi dhe kjo si thosh ka kanë një pikë kulmore, një pikë e lartë në natyralizimin artistik të për ne si studenta dhe në la mundësin që të ne hape një horizont i ri në zhandre në muzikë zdoms. E kështu si kuartet na kryu me hapat e para të një jetë artistike me recitale të kuartetit, gja që eksperiencë që mungon të atë kohë. Dhe për motive të nërushme, po e se maru me shkollën dhe në atë kohë, në atë periull, ishin e mnimet, që që na e mnu në qytetet nërushme, e kjo kryoj një shkëputje të aktivitetit tonë, po e mas një farë periullet, unë shkollën në Itali, dhe ku jetoj akura, ogje. Dhe i pjesë orkestrës të Radio Televizioni të Raja, po ja? Kam marë pjesë me Rajën, me orkestrën regionale, me orkestrën e San Carlos. E përmonde pak më parë muzikë dhome. Jo të gjithë, ose për të mos thënë fare pak e dinë se shfarë do të thotë muzikë dhome. Në këtë rast, ta shfarë do të publikun. Atëja, kuarteti është, si tush, formacioni ma përfaqësues, ma ekselent i muzikës dhomës. Muzika dhomës mund tjetë me duo, dy instrumenta, mund tjetë trio, kuartet, oktet, por kuarteti është aja pika kulmore dhe ma prezentuse e muzikës dhomës. Ku katër harqet përbajnë gjithë frekuencën e tingujve, duke fillu nga më të lartit, dhe më të përës. Dhe mundësia shprejse kompozitorve për të shkru për kuartetin, asha që malë sa që të gjithë që njofim nga kompozitorët të botës, të gjithë kanë shkru për kuartet. E kjo është një veçanti e... Pa diskutim. Unë jam Zeqir Sulkuqi, violinist në kuartetin Ila 74. Vërtet jam shumë i lumtur që i vinë në qytetin e Shkodrës, sepse kam kujtime edhe nga fëmëria, ku jemi rritë dhe jemi shumë shok me shumë muzikantat mirë Shkodra. Shkodra është një qytet me histori vërtet lakmuse të shtoja, sepse jo vetëm që tashmë gëzon një publik shumë të kultivuar në tretim të muzikës dhëmës, me që jemi në tek gëzhandër, ka njerës intelektual që din që janë formacionet muzikore, punë që kam bërë sidomos vitet e funit muzikantë Shkodran, që ka qenë gjithmonë stabil që muzika si muzika korale, ashtu dhe muzika simfonike, gjeti shprejnë e vetë, edhe mas një, se të gjithë qytetet kam pasur
fazat të cilat kanë qenë bosh. Edhe këtë krize ka luajë dhe Shkodra. Tashmë është në rrugë tepër të drejtë, ku vetë intelektualët, vetë muzikantët, vetë krijuesit e Shkodrës kanë bërë që mundra dhe shikoj që janë në rrugë të mbarë. Edhe ndihem shumë i lumtur për këtë. Edhe mbrëmjes. Vetëm me kuartetin, së bashku me Vanjushin, me Ilon dhe me Kostikën, me që ishim nga kuartetet e para, kemi edhe një mision, si me thanë historik, që këtë zhandër kaq të bukur, që nuk është një zhandër serios në thojza, por përkundërisht një zhandër shumë demokratik, sepse si të gjithë formacionet... Për mendimin tim është shumë i vështirë. I vështirë, sigurisht, sepse forma vetë për të nxjerrë një kulminacion në çdo vepër historike është prej katër veglave, prej katër instrumenteve hardkore. Megjithatë që mos futemi shumë në profesionalitet, desha të them të përgjithshme që literatura klasike nuk është gjë tjetër. Është ajo gjë e pandryshueshme, është ajo gjë klasike që nuk ndryshon, është meraku jon, është që të kemi mundësi të respektojmë çdo epokë të veprave që luajmë, të respektojmë me rigorozitetin më të madh çdo faqe dhe presi partiture që është nënvizu nga muzikantët e mëdhej dhe nga kryesit e mëdhej, edhe kjo është ajo që përpromon klasike. Edhe fundit uroj që nesër mbrëma ne këtu në Shkodër të kemi vërtet një të bëjmë një performancë të shkëlqyer dhe të mbajmë lart emrin ton Ila. Bëre mirë që përmendë këtë dhe jam shumë e lumtur që Shkodra është kaq e ndjeshme dhe kaq mikprince dhe tek muzika klasike. Është vënë sidomos nga koncertet e fundit në Shkodër. Të jashtëzakonshëm, kështu që do të keni shumë ngrohtësi nga ky koncert me këtë tur që keni përzgjedhur midis shumë qyteteve dhe Shkodrën. Jam Vanjush Papadimitri, pjesëtar i kuartetit që kam përnder. Fiolina fare kuartetit tonë. Një sorë, nëse. Edhe ka qëllu të më thëmë ku marrova studime shkova në isha në radio, në direkte e parët radios, pasaj isha në institut dhe lartarë për pedagogë. So, më përpara ishim si shok gjithë me si kuartet, do të thëmë, mos me në histori. Edhe kjo shëkërit në bërë, do më thëmë që të studionim, është do të ditë, po thuaj se 7 gjysë dhe 10 gjysë në dhe bëni prova. Edhe në fedimet tua ja klasin që ishim student. Ku ishim student. Edhe kur u parë qitu në dekadën e majt, ne u parë qitu pa nota për para. Edhe lutëm për mënë së mësë qitu. Atë program që kishim. Dekadën e parë i mërëm pa. Në partitura. Ishe rondoja e Alessandra Peci, që të slashtë në YouTube të ku aftë. Por që ne kemi lutë, më thëmë përmënd, që shkom për, që nga 8 minuta e gjatë. Janë të ruaj të ra? Po, egzisto, në radio. Mrekullit. Ju në titra nuk e shikoni emrin e profesor Gjon Shlaku, Shkodra e do dhe e vlerëson pa diskutime të vogël, pse të thoni nuk është në titra, sepse në momentin e fundit ishte pikërisht fjala që profesor të lutem. Dua të jesh këto. Përshëndetje. Dhe ne do të shihim disnë. Okej, kjo është demokratia. Sepse surprizën pse është sot në disnë, do ta shajojmë pa diskutim. Ne ishim bashkë me profesor Ivanin dhe profesor Dejtanin. Edhe me që studia nuk ka nuk zë asë një matje përse kaqë, mu më të kojë me ardhë, edhe në jemi vlerë shumë jashtë maset, sepse unë jo rral ka marrë në këtë studio, përgjithsisht për të thanë diçka që bajmë të mirë, në këtë rast jam të për i në rumë, sepse këtë herë nuk ka se ne po bajmë diçka të mirë. Është këtë kuartet i në rumë, i cili ka arë për më në respektu qytetit tonë, në një moment kur ne kemi lanë forca vetës, sepse kemi ba disa hapat mira dhe nështë e meritojnë me të vërtet vlerësimin që këta kanë ba për me artë dhe me kanë pjesë aktiviteteve tona. Në fakt, meri është i uni, pra syj se Shkodër gjithmonë ka kenë në situshën në majat e qytetet e vitët të kulturës tonë. Në aktivitetin e dhe në kohën ku qytushë vitet kur ne ishim studentët anë gjithmonë në gjithë konkurset, në gjithë festivalet që ishte, Shkodra e ka thënë vetin, e ka thënë fjalën me një autoritet jashtëzakonisht të një niveli të lartë. Unë të plosoj diçka të vogël. Desha të them se në qytet ka tradita përmendit dhe se qili shumë të mëdhaja në muzikë. Ka shumë kompozitorë që ka lindur këtu, duhet i përmend tash në radhë gjithse i dini gjithë kush janë. Po më kryesore është që populli i Shkodrës është popull artdashës. E këtë nuk duhet të harrojmë. E don artin. E don kulturën. E don kriketin për çfarë? Don teatrin, don kulturën. Edhe si.
Ne dëshirojmë, dëshira jonë, ne dëshirojmë, po vazhdojmë, domethënë, as ai sa mundemi, dëshirojmë që brezi i ri të shkojë në shkollë, të mësoj në një nga këto shkollat muzikore, nesër pas nesër, tash e dim të gjithë që është hapur një orkestër, kush do luajë në atë orkestër? Do të luajnë fëmijët të cilët duhet të shkojnë të mësojnë. Kështu që roli i shkollave të muzikës duhet të marrë një rol parësor. Po mbante shumë përshtypje duke studiuar edhe duke u munduar për të sjellë një biografi të Selim Ishmakut, kompozitori që fatkeqësisht u nda nga jeta në një moshë tre. Edhe në Kopësht, aso kohë, i çonin për të dëgjuar muzikë. Pra që të merrin, kjo nga bërë shumë përshtypje, që ditë dhe sotme, me sa di unë, kjo nuk është. Mund të spëm një diçka që është lidhën pak edhe me një perspektivë, në është që të editorë. Ne, jo shumë kohë më përpara, në universitetin tonë, në departamentin e arteve, ku unë sotë aktualisht atje punaj, kemi zhvidu një sagjo, si kur që të themi ne, ose ma një tërgim, të nxënësve që mësojnë në përmjet metodave bashkohore të instrumentave dhe të teorisë muzikës. Pra, është një formë re e cila është një alternativë mase asaj që banë shkolla artistike. Është futja e edukimit në përmjet muzikës. Kjo është një metodë të cilën ne thjesht e realizojmë, jese e eksperimentojmë, sepse bote e ka ba me kokta. Jam i bindur se profesorat edhe atje ku jetojnë të gjithë kanë parë metodat të këtila dhe ne dëshërojmë që ka asaj çfarë përgatit shkolla artistike të kemi në nërët e tjera, alternativat e tjera, nërë që muzika të tjetë jo thjesht një profesion, po tjetë një mënyrë edukimit e njerëzve dhe të rinjve. Po, por këto janë iniciative që personale që profesorit marrin në mënyrën nga më të ndryshme si të mundohen të kultivojnë të nxënës studentët. Jo, jo, problemi është që edhe mësuesët mos jenë sklevur të programave të kurrikulave të cilat kanë ngelur nga kaluara, sepse sot kanë ndryshuar interpretimi, kanë ndryshuar format e qasjes, kanë ndryshuar mënyra për të arritur tek pozitivja më me pak orë. Shkurtimisht desha të them që i them gjithmonë edhe kolegëve të mi, por po hidhin pak syt nga lindja. Nga Korea, nga Japonia, nga të cilët nga Kina, shikojmë që fëmi të vegjër 6-7, qysh u bën virtuos? Thjesht, filozofia është thjesht. Ata kanë një tjetër metodë. Suzuki School, filozofia se metodë është ashtu siç një fëmi flet gjuhën e nanës pa ditur gërma, ashtu edhe një fëmi do të luajë violin në fillim të mësohet pa ditur notat muzikore. Kjo është ka që thjesht, po është kjo donë pjesëmarrje të mësuesit direkt me fëmin, që fëmija pa ditur se kush janë lëvizjet ritmike, ti bjeri pam, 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 e një tel bosh, këtë bën mësuesi, këtë bën fëmija, në këtë kuptim, kështu që ka hecur shumë, desha të them, metodika e dhënies së mësimit. Këto do të hynë, shkolla e muzikës do të jenë të lidhura shumë me këtë ambient. Por, u sërish duhet të rikthehem historikut tuaj, sepse më bën shumë përshtypje, edhe e rikthimi, por edhe shkëputja. Gjëshë, edhe më bjen keshë një farë forme, duke parë shumë interviste që ju keni dhanë, gjithë këto vite që jeni shkëputur. Kur ka shumë momenti fundi që keni performuar së bashkut, jo në ribashkimin, por sa keni qënë në fillimet tuaja student së bashku? O, shkodra të urzika, një ku shkodra. E, na, në... Ka shumë muzika që shkodra. Ka muzika që kemë zhru. Sa vite që paska. Paska shumë kohë. E, në dy vitet e fundit, si tush, për fatkeqësin tonë... Sa vite keni qënë në bashku? 7-7 Ja, ja, ma, në gjatë viteve të shkollës, në mas vitit të dytë, në verën e vitit të dytë të shkollës, fatkeqësisht ndahet nga jeta profesori Ymir Skënderi. Profesori Ymir Kuartelli. Ky që na krijoi. Dhe kjo ke një, si thua, goditje fort. Por, puna që kishim bërë na për 2 vjet, si thua, ditë për ditë, gja që nuk ishte një eksperiencë, po ishte një diçka e re që e impostoi profesori Ymiri dhe e qoi përpara me ne. Kjo punë nga kryoj ne një bagasht të tilë që asëna me profesor violinistin Ibrahim Mali e vitin tjetër me profesori me violoncellistin Muharrem Denizi na lame një seri koncertesh jo, më kujtohet, në vitin 76 kemi lanë 11 koncerte në rrethet nëshme në vitin 77 ishte një projekt muzika muzika dhons edhe
fliste për observim dhe ne lushim me kuartet në çdo rreth që shkoshim. Duke qenë studenta, duke qenë studenta pra krahas mësimeve. Edhe në viti fundit në 77 kur na marrën në shkollën edhe erdhën emnimet, ky është edhe viti i ndarjes sonë. Pastaj merita jon është që pas shumë viteve që unë në Itali, në Greqi, ishte ziqiri që në 65 vjetorin e ti na në mlovi tanë edhe aty u kriju si tush kje kjo nga cmin edhe her shpirtërori joni e muzikal, mund thush, emocional e tuti edhe aty na thame që tështi vitin arshëm pamvarsisht nga kushtet, nga vishtërsit, nga dhe, na do të bëjmë gjithmonë koncert. Se ishte një pjesë e jetës time, që me vërtet e kishim dedikuar shumë pasion. Edhe fakti që më lidhemi, do të thotë që ne veç kujtimet mira kishim me njëri tjetrin. Edhe tani kemi marrë iniciativë që çdo vit, në një muaj të vitit... Profesori ka aftësi të veçantë, sepse desha ka mlel haqet e Elbasanit, po mlel ka katër shokëve. Është normale. Por në të vitorin e krijimit të Universitetit të Muzikës në Tiranë, ka Instituti Larë. Ishim dëftuar special, ishte ndër shumë i madh për ne. Ishte momenti i parë zyrtarisht e rikthimit. Jo, më rikthimi ka qenë 2019, në atë që thamë me së qirin. Po si rikthim që zyrtar pam kudo, ishte gjë që vitori formimi i takave. Edhe një merë se ishim të ftuar në natën e galerisë. Edhe një ide që kanë pasur për t'u rikthyer, sepse ne besoj se do vazhdoj çdo vit, unë do them që ky vit ka qenë shumë pjellor për dorë fjalë, sepse kemi dhënë koncert në Korç, po Gradec, në Elbasan dhe tani në Shkodër. Janë katër koncerte brenda një jave. Është një shumë e bukur. Si ka vijuar karriera juaj personale për te i grupit pastaj? Ashtu si se që ju ndretoj orkestrën e Shkodrës e Korçës. Shkodrës ka gjë. Mund të kemi bashkëpunime. Bukuri do ishte. Dhe kresi kam qenë pedagogji. Po nuk kam munguar koncertet. Se më muzikë nga dhomës unë kam shumë qef. Si është fryma studentore? Si e ndjeni ju? Duke e krasuar ndoshta faktorët e vetë. Ato që diskutuam që parë. Ashtë keqave. Pa fjallë. Okay. Unë të thoshe, do t'i bashkosha mënimit se ne në programin tonë, këtëherë, kena përfshi vepra që mund të themi edhe më demokratike në gjuhën muzikore. Që publiku të ketë mundësi që ti asimiloj edhe të kena një komunikim si qoftë emocional, ma anke një komunikim të ti mënimit muzikor, që poj është gjithmonë reciprok, se na ndjejmë edhe nga publiku ku shojmë që elaj na jetë ne, si tush, një ngacmim për të kena akumë ma të thellë në përqimin e muzikës. Për këtë arsye, në repertorin tonë, këtë herë kena vepra që në muzikë, në për shumë kompozitorë kome Ennio Morricone e Nicola Piovani në si muzikë filmash. Kena Arom Korçë, tre këngë të punuar nga akustika. Kena një fatë malë që këtëherë Gjoni ka dediku një kuartet për ne, si duke personifiku un po atë karakterin dhe figurën e gjithë se cilit për nesh. Kjo që nga surpriza që shia mbi tortë e gjithë koncertit më ndoj. Do t'ishte më mirë të flitë të Gjoni në këtë rast. Për parë të shkojmë tek, sepse kjo është ndoshta finalja e gjithë koncertit më ndoj pak e shumë. Për jetën të vetë personale si ka vijuar gjatë këtyre viteve pa grupin gjithmonë? Pa grupin unë qysh në që dush ke bana një vjet nga Shkodër, nga mësusi që isha në Shkodër, fitova bana prima viole në teatr të operës, dhe atje na jeta një vjet, mëse na mora rrugë të kurbetit. Emigrimit edhe në Itali, kam pas fatin... Që i nërja shumë keqë, po. Kam pas fatin që të punoj qoftë, kam fitu me fjallë, qoftë me orkestën e Rajt Roms, me orkestën e San Carlos, me Orkestën Simfonika Sicilia, gjithë këto të fituam me audicione, edhe me Orkestën Regionale të Romës. Tashti jam, si thush, si pensionist, por ku më ka vazhdoj me një kuartet në Romë, ku vazhdoj një jetë intensive me 4-5 koncerte një javë.
E është zakonshme, edhe me e rejtë. Ja, e zakonshme ashtë, kejtë e zakonshme, po. Na manxal, na manxal. Po, e është zakonshme, sepse duham të knashëm gjithmonë me të tila aktivitete, sepse të pushin shpirtin plot të gjithë në qarje. Unë si dush, kam gjithë mundësin që të kemë një zëvëncus të atje, për të plëcu këtë e për të kenë, se kam marrë në dëshirë matë madhë. Në dëshirë matë madhë. Të turne, sepse jo vetëm shkollë. Absolutisht. Si ka filluar? Ju jeni të ndërruar me çmime? Edhe unë kam emigruar në Athinë, në Greqi, për më shumë se 20 vjetë. Në modesti them që çdo gjë e kam lidhur me violinën, edhe më vjen mirë kur mendoj vitet vërtet shumë shumë të vështira që kam kalu, o gjithmonë kam qenë solist i grupeve të vogla, edhe kam drejtuar dy grupet. Kam një grup quajtur Balkan dhe grupi i fundit Adriatica. Unë nga dita e parë, deri ditë që jam larguar nga Greqia, që kam ardhur këtu 80 vite, si pedagog i violinës në universitet, në Kosovë, kam qenë gjithmonë, kam promovu muzikën balkanike më tepër, jam marrë më tepër me muzikën etnik. Kjo më ngon të ndrek, edhe unë për të mbijetuar, e kisha për ndrej që shqyqy që munda nësaj të shkollës tonë të mirë që kishim edhe pata pashpunime, po thyshta dhe me këngëtar, edhe me instrumentista të muzikës etnik, me edhe me shumë muzikantë atyre që ishin në rang botëror. Që kam pashpunime. Ashtu edhe për vitur që Shqipëria e do dhe muzikën balkanike të linje. Me ardhin këtu, u mora me drejtimin e kulturës në Elbasan, në të qytetin e lindjes, mbajta orkestrën e Harqeve, edhe si spali orkestrës, pa edhe si drejtuesi i orkestrës Harqeve. Ajo që ka vjen mirë që këto vite Elbasani ka qenë vazhdimisht në qytetet me jetë të rregullt koncertale. Edhe në një lloj mënyre na dedikohet edhe në njerëzve që qëndrum afro brezit të ri, që ishte i pa organizuar, i kemi talentet, po duhet t'i organizosh sepse rinia sot ka nevojë të motivohet. Edhe këtë bëm. Njëkohësisht jam edhe kryetari i shoqatës Kulturë Pakofije Ignatia, që asgjë më tepër se çfarë bën, promovon aktivitetet më të mira dhe më serioze. Është qytetar neri i Elbasanit. Sigurisht sa gjë ta fun. Edhe ajo që është kryesorja, ndihem mirë me violinën, ndihem mirë me shokët, edhe me thënë drejtën emocionet më të bukura që më kanë kriju, që të tre kolegët e mi dhe shokët e mi që i kam si vëllezër. A gjungje, të që thashën për Klemin Bank, të nuk të në thamë? Po, në program kemi shumë gjë e bukur edhe emocionu se kur një krius ullet në tavolin edhe të detikon në diqka. Kjo ndodhi me Gjonit, kjo ndodhi me Klement Markun, kjo ndodhi me Jani Papadimitrin, me Vlane Vanjushit, kjo ka ndodhi dikur me Torin Arapin, kjo ndodhi me Aleksandr Peshin, se është gjë e madhe kjo, ne këto i kemi vebrat tona që i disponem edhe të drejta t'i gjore që këto vebrat t'i bëjmë mirë, t'i ribëjmë edhe vitin tjetër të t'i rikthejmë t'i gjitha t'ure t'i inqizojmë pastor, se ne edhe kuartetin e Spartak Tilit, të Djana Ziot, të Tishdajis, ne i kemi lutë parë për ne, në bërë, pa, sot nuk i kemi të pastra ato. Në mendat del dhe tyrë, që të gjitha ta kultum t'i rikthejnë ose të digjojnë muzikën e dhomës shqiptare që nuk është pak po është me shumic, akoma ka vënd, ka bëshlëgje, po t'i kemi këtë pastrë ku t'i digjojnë. Ne kemi shemët nga literatura botërore, digjojnë. E në gjojmë divertimentet e Mozartit në shumë interpretime. Ku të digjojnë? Kështu që japim fjallën këtu, digjojnë, që pepërën që ka shkujtë për ne, të të digjojnë, jo vetëm pastrë e bukur, po të titë dhe inqizuar. Vetëm gjojnë të ketë mundësi dhe dashamirësi që të nëndimoj, të gjej rrugën, ku mund të drejtojmë specialistave të mundësisë të realizuar objektin. Sa bukur të veçantë. Bosh nuk ju a kam të me bëni të qaj sot, të dini këtë përra them, në rikëthimin e orkestrës simfonike në Shkodër, i qitë publiku është mbushur në lotë dhe nuk ka dashur të përfundoj, kështu që jam e bindur që edhe me këtë erisi që Shkodra sërish ka fatin të ketë, do të ketë shumë emocione. Si ka vijuar për ju karriera? Unë dhe sigur se dhe sot e tjerë një pjesë të më thëmë, jam larguar në 92-shin në Greqi, në Selanik të Greqis, ku isha në fillim jurin e pare në orkestrës e bashkisë për 4 vjetë pasaj, mëftu në orkestrës e trore, ku pasaj hyra dhe me konkurs e trore, dhe u bëra i përhershëm. Aty, përveç punës, më thëmë, të orkestrës dhe kanton dhe mësime, kriova dhe një orkestrë time, për muzika. Për të aktivizuar dhe gjerimiste, për qene shumë si ka do më të ishim largë kuartetin dhe
dita një mënyrë tjetër, do të them. Përveç sa kam aktivizuar si solist. Mbi 10 herë, do të them. Kam mbytur koncerte në të shtira të Berlinës. Më bërë përshtypje të di nga këndvështrimi juaj, se si ka vijuar muzika nga krijimi i grupit tuaj në të fillime, dhe si e shikon ju sot ndoshta muzikën klasike. Mua personalisht, me syrin tim duket sikur është e paprekshme, po ndoshta ju si mjeshtra pa diskutim keni tjetër mendim edhe ndoshta nga rrymat të kohës është sënuar, është sunguar, është lënë hije, dua vlerësimin e gjithë secilës se si e shikoni dhe çfarë duhet bërë ndoshta në këtë rast. Duhet ta lë për fund surprizën, për të më shpjeguar se çfarë do ndodhi nesër. Shiko, është keq kuptuar pak dhe është lënë arrest pak muzika e dhomës, pak flitet, pak debatohet, pak shkrime bëhen, më shumë kritik ishte në kur ishim ne, se sa sot. Ne sot ngurrojmë të shkrujmë dy rjeshta, për një trio, për një kuartet, për një ensemble vokal, është diçka e re, del, ty të emocionon, po nesër fut dy rjeshta, edhe një mendim, edhe një koment shkurtër, bëjmë indiferent. Ne duhet të ndjekim më shumë njëri tjetrin për koncertet dhe në për sukseset e njëri tjetrit. Kjo është klima. Dalim në muzikën e dhomës. Muzika si një moment emocional e shkruar në nota është njësoj në të gjitha formacionet. Konkretisht, muzika e dhomës shpreh dashurinë, lumturinë, pikëllimin, ndjenjen, ritmin, dinamikën e jetës, gjithçka që ne jetojmë, edhe kjo është prejtë nëpërmjet notave. Prandaj, edhe motivet popullore që se ne themi sa kapshme është. Të gjitha shumica të ato që luajmë janë motive popullore, burimore, i kanë marrë krijuesit edhe i kanë bërë të mundur që t'i shijojë edhe auditori i thjesht. Qofse ky auditor vjen edhe komunikon me ne, edhe që shumica i pëlqen, ne e kemi bërë punën tonë deri këtu, pa edhe duhet të shpjegoj. Ne bëjmë shumë takimet orkestrave të dhomës, 2-3 që bëjmë, bëjmë në Durrësi, për në Elbasani, ne nuk bëjmë një biset rrëth muzikës dhomës, ne nuk bëjmë një, se të them, një bote e organizonë, në seminarët e muzikës dhomës, bëjmë dhe mësim të hapur, të ashtu i quajtur masterklase, që përfundojmë me koncertet e orkestrave të dhomës, ne këtu të t'i bëjmë, për kemi shtë marrë nga perëndimi, me gjithë sukseset e arritura, ne jemi larg pak perëndimit. Kuptimin, me gjithë se janë arritur suksese, por ne duhet të kthejmë dhe duhet të shohim ku janë formacionet e tjera. Sepse janë dhe ca orë pune që i kërkon, por ne nuk duhet punojmë thjesht, ne duhet të shohim edhe rendimentin, çfarë rendimenti kemi. Kështu që janë ca orë pune që nuk duken. Atë që soprani Ermelina Jahu tentoi ta rikthejë. Unë do të thosha një gjë tjetër. Në literaturën botërore ka bën muzikë dhomë. Si s'ka? Por muzika dhomë është shumë e vështirë për ta shkruar. Dhe shumë e vështirë për ta interpretuar. Atë që thamë pak për para, që kemi qënë të rinjë, kemi studiuar 3 orë në ditë, vetëm kuartet, përveç instrumentit tamë. Kështu që literatura... Se ka momente, më falë, ka momente që të njëtë një, të katër du të belut njësoj, me të njëtë një kolp, me të njëtë një stil loje, me të njëtë një karakter, mi po të katër vetë të bërë njësoj, është pak vështirë, kërë orë pune. Edhe në këtë turne kemi marrë iniciativën që të luajmë muzikë shqiptare. Shumë se në nesër do të dëgjojmë. Ja dhe për vërtetë mbas më të vogla në forum, po ja shqiptare. Çfarë do të ketë më së shumti, nëse mua më të prezantojmë apo do të lëm surprizë më shtatë më shumë. Po mbas. Okej. Jo, jo. Diçka ndoshta. Do të thonë diçka tash se ky program. Sepse është një personazh tjetër, siç është Jetni e Barbullushi që do të jetë pjesë të gjithë së bashku, kështu që... Ne kemi e fillojmë me Mozart, okay. Një divertiment që është shumë i bukur. Pastaj e vazhdojmë me autor tjetër, do të thonë siç është Tonera, apo janë të kombinuar, apo më kujton çka si rad. Pastaj vjen Mission e Morricone. La muzika, c'è muzika e filmit Mission e ti thoshe është edhe tepër e si thosh e popullore në gjithë botën. Popullarizuar. Dhe unë do thoshë do shtoshë diçka lidhje me atë që thot parë me ti shamë vështirësinë ose in, atë rolin e muzikës klasike se e stata gjë që ka kanë e diçëm do pak e cenuar ajo. E në botë sot e kuarteti sidomos i harqeve, është duke marrë një, si tush, ringjallje edhe
duke u ripersonalizuar edhe herë. Pse? Për arsye se edhe në muzikën pop, sot kuarteti është një ndërmajat më kualitative të interpretimit. Dhe janë shumë nga këngëtarë që sot që po i referon këti. Për që, për kjo banë me kuptu që është një formacion, si se thashtë edhe në fillim, që ka një hapsirë të pa kufizuar. Që që e rëndësishme për të shumë bërë formën në sonatës, formën e simfonisë in pëllë kjo këmë presë për që në tonën për të ba koncertet për të me tante sakrifizat që mund t'jenë ta jo rruga dreqe dhe e gjitha kjo nuk ban gjatë tjetër po shton si tushe atë kontribut për ta publiku për ta për ta promovuar, për të mos e lënë për ta rritë kjo anke në zemrat e në shpirtin të rive, qytetarve që noshta në interes të malë se kanë pasta atyra që të përhapet, që zëruat shumë kjo auditor edhe në këtë rast, në këtë pik na kena menu që edhe programit të gërshëtot kena pik kulminore si që ashtë me ndërsoni kena edhe valet e skalkotas që janë danse greke që larmia e programit në këtë rast e kena menu që tjetë sama e situsht që të përmledhi një gam shumë të gjanë emocionës e karakteristikës. Po për të rikëthyre në Shkodër prap pastaj qëfar kemi nga Shkodra në këtë koncert? Qëfar pjesë do të këlluhaj? Po, kemi në Shkodër Lulebor. A, okej. Kemi arë përgatitu me autor Shkodra. Pa Luleborën, s'ka koncert. Tjetër? Por, ashte surpriza e Gjonit. Do thoshtë që do t'ishtë një me thanë. Jam e bindur që, përveç se ki bërë një punë jashtëzakonshme, jam munduar dhe sërish jam e bindur që të thoj me veti, a jam aty ku duhet? Duke qenë se kërkon perfekcionizmin edhe një punë të falur. Unë me të thanë dhe edhe kur mora dhe që kuarteti është ndërë dhe dhe dhim në Shkodër, pa ta një gëzim të veçantë, sepse mund kujtojt e ditet e rinisë, kur me shumë anje një një gjoshim interpretimit e tyre. Sepse ishte lidhur jo vetëm me interpretimin e mrekullueshëm që këto instrumentista vane, por edhe me veprat e bukura që këto përqonin. Unë që kishe idejnë mu bëhë kompozitor, dhe fjallë me kuartetin e Tonin Harapit, kam një knasit veçant, sepse ai në përmjet aromës muzikës tonë, shkodane, jetë diska kësish veçant. Për këta arsye, me nova që me Ridvanin bile ishim edhe po bise doshin, do t'vinë, edhe ato përpjeke si do t'vinë, ku do t'vinë, e tjerë. Dëshira ishte edhe edhja që jo realizu, unë thash, po ja baj një lorat këtë në miqve të mi, që me rral i respektaj, profesorin e kam pas illudin tim si muzikant në vitet e shkollës të ishit. Zëqirin, kam pas një rast me lujt me te, një pjesë rëmune që e majnë me shumë dëshirë. I lujnë e kam pas mik të hershem, edhe të familjes, por edhe bashkëpunëtorë në kuadrin. Në kostiken me pak, por duke shumë simpatik. Por shpirtërisht në një shumë me të përshme. Sigurisht, sepse anë dhe gjilje mes qytetëve. Dhe pikrisht për arrit aty ku duhet, që më nëjë se kjo është për të vlerësu, i kërkova miqve dhe përmjet një korespondencë të vogël që banë, me ndëgu muziken që këta pëlqenë më shumë për trelave të tyre. Dhe fjalla muzika korçare, shkodane, basanit e tiras. Dhe në këtë formë nova që jo vetëm me përqu një muzikë shqiptare pa nërshim, po me përqu paka shumë edhe karakterit e gjithë të cilit. Asa unë kam mujtë me arritë një vlerësu. Ka që mërë me fanë, se ma shumë do të avlerësojnë publiku. Unë një di që pak në bojsh të ty në janë, sepse e kam ba me pak vënes. Unë kam punu mini mujnë për me nërtu këtë vepër, por me shkru e kam shkru për dy ditë. Pra nej, edhe... Kompozitorët e mlajt, gjithmonë, kontinu se vjenë ku akumulohet gjithë në lini, e gjithë e asitush ideja, mësana me evu në notë kush është i zoti që vole poko. A shpëtepë kur bëhet më shumë dëshuri dhe do të rezultatin më të mirë të mundshëm,
për miq të veçantë dhe që më se të merituar, është edhe më e vështirë. Shtohet pesha mendoj në këtë rast, sepse do të ta kesh kujtim për gjithmonë momentin e tij. Sigurisht. Perceptimet e para janë shumë pozitive. Nëse ne do të bëjmë çënë në hyrje e lirë një herë, për ta thënë kështu, si publik në këtë rast do të flas. Njerëzit kush ka dëshirë, vjen edhe në kinema Millennium nesër mbrëmje datë 27 për të dëgjuar një grup historik, Kuarteti Harçeve, Ilja 74. Që i kthehet, më bën edhe një përshtypje dhe diçka tjetër. Ndonëse sot Instituti i Lartë i Arteve krenohet me ju dhe sot është grupi ynë pa diskutim. Por aso kohë ju ishit 20 vjeç dhe kishit një peshë shumë të madhe. Sërish duhet të them. Po sot është vjeç shumë më. Do të bëj 22 prej tash. Si ishte ky moment? Sërish duhet të them sepse historia është ajo gjithmonë që duam ta kemi në vëmendje. Çfarë sill e ardhmja? Jemi të vëmendshëm, por duke mos lënë pas asnjëherë historinë. Po, fakti tregon se tre qytete që kemi dhënë, publiku është i mbrëmshëm. Pra, ka mirë pritur. Shumë patjetër, patjetër. Sentimenti i shpirtit të njeriu nuk po është kur nuk tes kur. Po, ne bëjmë më të mirë që ajo është e gjithë që të lëmë një tradicion, të lëmë brapa diçka të mirë, që të kujtohemi për të mirë, me fjalë plus historisë, po edhe realisht me vepër me interpretimet tona, sepse është gjynaft të humbim. Edhe aty në mundale ka jo, më ka për përshtypje shumë dhe pra gjonit, se ne do të riluajmë disa herat edhe do të promoj kornizëm, po brënda një 6 minutave, të thtonë për një hartë geografike, ka i bukur dhe ka i qëmbër, nga Korça, në Elbasan, Tiran, Shkodër, është vërtet emocionuese, mund ka përqyrë shumë. Të shohim që të vërë. Ja shumë kuriozë, edhe unë tani duke e të gjuar qëpar të ndodhë dhe si të të vjoj. Te mas për të regojmë që s'ja shumë. Ja, ja, ja. Jo, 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 jo. Kime thënë me së një përshëm, me diri gjendë, jetë një përbërushën këtu jemi. Ja, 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 mas... ai ka ba një punë të bukur, se okay. Ka harmonizu në nebore në këtë rast. Oh, ashtë edhe dore e ti, por është në formë dhe kompozicionale. Të që tasë shërë, me kam dëgjuar këtë harmonizimi që ka përcjedi e të mirë revolushin njështri edhe kurioze jam për ta i dëgjuar dhe njëherë në Shkodër është më bukur. Ndonë se është risi edhe dhe në qytetet tjera ku ju kini shën pra është një një program, ku do për është tjetër. Tani, veglat muzikore dhe vegle nuk i keni. Ja, dhe me bëshën. Se pa një të reporë nuk të nërmoheshit sot nga programi. Unë një falenderoj shumë, një dhe suksese pa fund. Falenderoj që jeni këtu, falenderoj për kontributin tuaj muzik, mirë njohje e jerë zakonshme. Nuk kam fjallë, nuk di se t'ju ngrej në shilë se themi në Shkodër, më tepër me gjithë mersin që në keni dhurë. Falenderoj profesor. Presim mesër, jena ola shumë në shtatë në kene marë Millennium. Jena ola shumë mirë njohës. Faleminderit shumë, suksese pa fund. Miq, gjithçka do të mbetet për nesër mbrëmje. Edhe një herë ju rikujtoj në Kinema Millennium ora 19 për të dëgjuar parë dhe për të ndjerë po të njëjtat emocione që na përcjellin të tillë mjeshtra kur luajnë në Harçe, Kuarteti i Harçeve dhe 74 na përcjellin në Shkodër emocione të tjera zakonshme. Kështu që përshëndetemi këtu për të takuar nesër në Kinema Millennium.